Nxore. Në këtë ditë, një protokol i rëndësishëm zhduket sërish. Kërkojmë që të gjithë të bashkëpunojnë në gjetjen e portofolit. Një revolucion që nisi nga zhdukja e tij, postime, dyshime të thella, një ofertë që gjithkush e refuzoi. 500.000 lekë në këmbim të dokumentave në portofol. Një zonë që sheh shumë s'paqe. Nuk shef asgjë? Një takim misterioz, tre dëshmitarë zgjodhën të heshtin. Pak sekonda do të kuptonin se portofoli mbytet historinë. Portofoli është në telefonin tënd. Instalo kartën tënde Credins Mastercard në iPhone dhe thuaj mirupafshim. Dhe shkoj që të shtojë të shkosh larg, prandaj jote është këtu. Merr 400 lekë dhe thuaj të duan destinacionin e ëndrrave ose me dhuratë speciale dhe përfito deri në 3000 lekë ulje duke përdorur MyUT App. Zgjidhni si paguan 4 këste zero kosto ose direkt në fondeve tua. Për dashuritë e vërteta, vetëm MyUT. Jeno Barush, sigurimi në Albsig nuk ka qenë më i lehtë se kaq. Online dhe u krye Albsig, vlerat që na bashkojnë. Mos e mendo më gjatë. Rinovimi i shtëpisë tënde është vetëm një hap larg. Eja në BKT, apliko për super kredi dhe përfito. Financim deri në 3 milion lekë. Afat ripagimi deri në 10 vite. Kujdes, marrja e një kredie ka kosto. Informoni para se të vendosni. BKT, ne jemi gjithmonë këtu. Harova të të kthej lekët e djeshme. Ke pago? Shkarko aplikacionin Pago në App Store dhe Play Store. Pajisu me llogari rrjedhëse në pak minuta dhe transfero paratë te miqtë dhe familjarët e tu në çast dhe pa kosto. Pago në dorën tënde. Dy kuti në çmimin 5000 lekë, ne do t'ju dërgojmë edhe një kuti falas. Telefononi tani në numrat 044 500 550 ose 069 20 77 122 dhe riktheni sigurinë në veten tuaj. Italvit për një jetë plot pasion.